Përshëndetje, në këtë audio do të ndaj me ju disa nga thënjet ose afirmimet më të fuqishme nga Napoleon Hill. Piknisja e çdo arritje është dëshira e flakt. Këtë gjithmonë duhet të mbani në mendje. Ju jeni mjeshtër i fatit tuaj. Ti mund të influencosh, drejtosh dhe kontrolosh një disin tëndë. Ju mund të bëni jetën atë që ju doni të jetë. Kur dëshira juaj e flakt është mjaftueshëm e fuqishme, atëherë do të duket si kur ju keni super fuqi për të arritur. Mos prit, koha nuk do të jetë e duhura. Fillo aty ku je tani, fillo aty ku qëndron tani, dhe puno me çfarë do mjetesh që ke tani në urdhrin tënd. Mjete më të mira do të shfaqen përderisa ju ecni drejt rrugës suaj. Vendose mendjen tënde në një qëllim të përcaktuar dhe pastaj vëzhgo se sa shpejt e gjithë bota do të përkra dhe do t'ju lejoj që të kaloni. Çdo fatkeqësi, çdo dështim dhe çdo dhimbje koke mban me vete një far të një beneficioni ekual të barabart ose më të madh. Të vetmet limitime janë ata që ne i vendosim në mendjen tonë. Veprimi është matja reale e inteligjencës. Lumturia gjendet kur ju e bëni diçka dhe jo kur posedoni. Mënyra e suksesit është mënyra e të kërkuarit të vazhdueshëm të diturisë. Më shumë ar është nxjerr nga mendja e njerëzit sesa nga toka vet. Ne refuzojmë të besojmë atë që ne nuk e kuptojmë. Ti duhet të jesh i sigurt në vete para se të fitosh cilin do të çmim. Veprat dhe jo fjalet janë ata që llogariten më shumë. Arri në një vendim që të mos brengosesh për atë se çfarë njerëzit tjerë mendojnë, bëjnë ose thonë. Ti je mjeshtër i fatit tënd. Ti mund të influencosh, drejtosh dhe kontrollosh mjedisin tënd. Ti mund ta bësh jetën ajo që ti do të jetë. Shumica e njerëzve kanë arritur suksesin e tyre më të madh vetëm një hap para kreminës e tyre më të madhe, ose dështimit të tyre më të madh. Në qoftë se nuk i shikon pasuritë e mëdha në imagjinatën tënde, asnjëherë nuk do t'i shohësh në balancën e bankës tënde. Çfarëdo që mendja e njeriu mund të perceptojë dhe ta besojë, mund të arrijë.